Përshëndetje! Atëherë sot do t'ju tregoj dy produktet e mia. Pra janë dy kremrat e mi të preferuar kundër plakjes, të cilët kanë një formulë unike dhe japin lëkurës një efekt të menjëhershëm tërheqës dhe ndjesi të thellë relaksi. Kanë një teksturë të jashtëzakonshëm të butë që përfshin shqisat dhe e kthejnë kujdesin për fytyrën në një ritual mirëqenie. Në qendër të formulës gjendet një përbërës novator kundër lodhjes, i cili bashkohet me ekstraktin e algave që ndihmon në forcimin dhe në tonifikimin e lëkurës. Kremi përmban edhe acidin hialuronik në disa përmasa molekulare për hidratim të plotë dhe afatgjatë, si dhe një përbërës detoksifikues që luftojnë shenjat e plakjes. Uji organik i trëndafilit të Damaskut i jep lëkurës ndjesinë e butësisë dhe freskisë së menjëhershëm.